A e more pas gjithë të vlerësim, gjithë të angazhim tëndin që ke bërë për libri, sepse duhet të themi që libri yt në panajirën e shkuar të librit ka qenë një prej librave më të kërkuare. Prisje këtë gjë nga audienca shqiptare? Po, në fakt ju më pyetët cila ishte audienca që unë kisha më shumë pritshmëri. Jo se kisha pritshmëri, por shpresoja që lexuesit shqiptar do të arrija të ndërtoja një kontakt me lexuesit shqiptar përmes librit, pasi unë jam shkëputur nga Shqipëria prej shumë vitesh. Aktiviteti im akademik nuk ka patur lidhje me debatet shqiptare dhe për mua ishte një lloj kapërcimi në zbrastir kjo botimi i librit shqip dhe ndoshta aty kisha shpresën më të madhe. E prisit bëje kaq bujë sa bëre? Sepse ndoshta edhe leximi me bujën nuk e di nëse buja ishte gjithmonë për arsyet e duhura, do të thonë kishte raste që ishte buja për elemente mos i përfaqësore që nuk kishin lidhje shumë me përmbajtjen e librit, por ato recensione që kam lexuar dhe ato debate kritike që kam parë nëpër gazeta kanë qenë shumë interesante dhe të një niveli shumë të mirë dhe unë kam mësuar nga ato.